Banorët e ish kënetës në Durrës kanë sjellë pra redaksisë së televizionit Adrianet këto foto që tregojnë atë çfarë po ndodh me mbetjet në këtë zonë. Sipas tyre, veturinat buz kanalit po digjen gjatë natës nga punonjësit e bashkisë së Durrësit. Ndërkaq, në videon e realizuar nga vetë ata, shfaqet situata aktuale në rrugën Azem Ajdari, të krijuar nga prania e mbeturinave në të gjithë këtë hapësirë. Ky komunitet ka protestuar vazhdimisht për mungesën e investimeve në këtë zonë, madje së fundmi, komisioneri për mbrojtje nga diskriminimi është prehur se ky është diskriminim për këta taksa paguas, ndërkaq që për këta banor po vjet në rrezik edhe shëndeti i tyre nga djegja e mbeturinave gjatë natës. Rreth një vit më parë në Durrës u krijua një gjendje alarmante si pasojë e mbetjeve që mbytën qytetin, ndërsa duket se situata po përsëritet për shkak të mungesës së një landfilli për të transportuar mbetjet urbane të Durrësit.